بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كبيرا. ما أمرنا الله تجد مشيش متمشروسة فلنرم الله جل جلاله زوت كروس نبطرة مرسي دي بكيمة تي شوشن متداشر نتي دي درغوار نتي محمد صلى الله عليه وسلم dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Falënderojmë Allahun xhala xhelalun për mirësitë dhe beqatitë e tij panumërta, e nuk ka dyshim se ky tubim dhe ky takim për hir të Zotit xhala xhelaluhu është për mirësive dhe beqative të Zotit xhala xhelaluhu. Falja namazit sabahut në xhamat është për mirësive dhe beqative të Zotit xhala xhelaluhu, për cilën pejgamberi sa sem ka përgëzuar duke thënë: Men salla al-fajra fi jama'atin fa huwa fi dhimmatillah. Kush e fal namazin e sabahut bashkërisht me muslimanët e tjerë, ky njeri do të jetë deri në mbrëmje në mbrojtjen dhe sigurinë e Allahut xhalla xhelaluhu. Prandaj kujdes se mos ju sheh Zoti duke prekur ndonjë njeri që Zoti e ka marrë në mbrojtje dhe në besën e tij. Pejgamberi sa sem thot: Men salla al-bardaini dakhala al-janna. Kush i fal dy kohët e freskëta, pa bëhet fjalë për sabahun edhe për ikindin, do të jetë për banorëve të xhenetit. Lutë Allahun që të na pranojë adhurimet, të na falë gjunahet. Thënë drejtën, atje ke xhamia në Tiranë, kemi si traditë që mas namazit të sabahut rrim dhe meditojmë disa minuta në ajetet të cilat lexohen gjatë namazit të sabahut. Dhe sot inshallah taala mendova se ta bëjmë të njëjtën gjë, që të meditojmë pak në ajetet cilat u lexuan sot në namazin e sabahut. U lexua nga suratu El-Bekare. Suratu El-Bekare, suratu Ali Imran, këto surat e gjata më shumëti që trajtojnë problemet e Musait alayhi salatu wasalam dhe popullit të tij. Sprovave që Zoti xhala xhelaluhu i ka dhënë Musait dhe popullit të tij. Si thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Zoti i madh më ka zëvendësuar të uratin me surat e gjata. Shtë ditë i sakt. Pra, e ka zëvendësuar të uratin. Si me thonë, të uratin e kemi dhe ne, po Allahu Xhelel Xhelaluhu ka zbrit në Kur'an, kështë që s'kemi nevoj më këtyt e klibrat e tjerve, se në radhon Zoti Xhelel Xhelaluhu. Po ka një urtësi që përmendet kaj shumë. Musaj a.s. dhe populli ti, dhe sprovat e Musaj dhe sprovat e populli ti. Ka shumë urtësi. Dhe për këtyre urtësive është se të dy popujt, populli Muhammedit sallallahu alajhi wasallam dhe populli Musait kanë mes tyre ngjashmëri. Kanë ngjashmëri mes tyre për sa i përket profetit, kanë ngjashmëri mes tyre për sa i përket provave të profetit me popujt dhe kanë ngjashmëri mes tyre mes provave që Zoti xhallahu xhelaluhu ju ka dhënë popujve. Për këtë arsye dhe i madhi Zot xhala xhelaluhu na tregon shpeshherë ka ndodhur kjo me Musain, ka ndodhur kjo me Musain, historia e Musait e tjerë e tjerë, në mënyrë që muslimanët të jenë kujdesshëm. Ajo që ishte shumë interesante, domethënë për të ndalë pak në të, është momenti i shpërqendrimit dhe i përqendrimit muslimanit në namaz. Dhe unë do të bëj lidhjen inshallah taala në lidhje me atë që u lexu sot namazin e sabahut. Normalisht që e vujnë muslimanët kudo që janë, e vujnë këtë problemin e përqëndrimit dhe shpërqëndrimit namaz. E kemi gjithë siklet, do më thonë. Futet njëri në namaz, edhe pastaj përqëndrohet për pak momente, pastaj shpërqëndrohet, pastaj edhe ja udhë bilajmë shetana gjimë, këthehet prap namaz, e tjere tjere pra luft. I thot njëri për që futë dhe Abdullah ibn Mesudit, i thot, qudime ju muslimant, i thot, shumë ankoheni për namazin, e po përqëndrimi, e po për kushtimi. Ne hebrejt të të kemi që kur futemi më namaz, s'ka. I tha Abdullah ibn Mesudi, wa madha e falu shëjtanu fë bejtin kharib. I tha që të bëj shëjtani me i shpit prishme. I e keni marë rrugën, tha. Shëjtani po punon me muslimon që mos përqëndrohen në namazin e tyne. Normalisht që të përqëndrohet një namazin e ti ka shumë sebebe dhe arsyje. Ka sebebe që janë sebepe të jashtme, shkaqe dhe arsye që janë të jashtme, s'kan bën me namazin direkt. Siç është përgatitja e njeriu përpara namazit, marrja e abdesit rregullisht, përdorimi i mizvakut, ardha herët në xhami, falja e syneteve, shfrytëzimi i kohës nga ezani deri në ikamet e tjera, falja e syneteve rregullisht,
e kështu me radhë. Pastaj janë disa sebepe ose arsye që janë brenda namazit. Njeriu të mendojë se përpara kujt po rrin. Ta mendojë Allahun xhelal xhelal se kur e ka përpara dhe po me të vërtet po i falet atij, duke qenë Allahu të mendojë se Zoti është kthyer nga robi. Edhe arsyet shumëta dhe prej arsyeve dhe shkaqeve dhe këtu do të ndalem dhe do të bëj edhe pak lidhje, domethënë, është kuptimi i njeriu mbi atë që thot në namaz. Pa një njëri i cili e din se çfarë është duke lexuar, duke thënë në namaz, ka më shumë premisa të përqendrohet, të jetë i vëmendshëm, sesa një njeri tjetër i cili kur falet i kënon ato fjalët i thot, pa nuk e kupton se çfarë do të thotë. Sepse kur e kupton, mediton, e mban mendjen aty, përqendrohesh, e ndjen më shumë. Kur nuk e din kuptimin, kjo e bën njeriu që tutohet ose mos ta ketë mendjen, edhe kur marron namazin, habitet të thotë sa shpejt marroj namazin. Ose për shembull imam i lexon një sure të thjesht, lexon për shembull Felekun edhe Nasin, që mos më thonë lexoj nga sura të Tobe, se din xhamatin. E po të pyesë xhamatin mas namazit, çfarë lexoi imami? Se kanë nërmend ose se kuptojnë ose se din ose se kujtojnë dot. Edhe japin 20 mendime të ndryshme ndërkohë që Feleku dhe Nasi ishte. Do të thonë se janë të shpërqendruar dhe një prej sebeve të shpërqendrimit namaz është se njerëzit nuk e kuptojnë mirë kuptimin e asaj që lexojnë. Për këtë arsye edhe feja jon ka nxitur qysh në fillimet e ardhjes së saj në këtë tokë, duke thënë Iqra, lexo. Lexo, Allahu xhalla xhelalu i thot Muhammed sasem fa'lam, mësoje se. Wa qur rabbi zidni ilma. Rahmuk Allah. Thua jo Zoti im, mashtot diturin. E pejgamberi sasem kur jep shembullin e njeriu i cili merret me këtë punë, dhe atij që nuk merret me këtë punë, thot si shembulli i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me njeriu më të dobët prej pasuesve të tij. A mund bëhet krasi? S'lejot me krasu Muhamedin sallallahu alaihi wasallam me Abu Bekrin, s'ban me krasu. E me Omerin, e me Othmanin, e tjere tjere, mu ta krasësh me të dobtin në mesin e muslimanve, shembulli ati njeriu që merret me dijen, me studimin, me leximin, dhe shembulli ati që nuk merret me këtë gjë, është i shembulli i Muhamedit, thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, me njeriu më të dobët ndër pasuesit e tij. Kështu që kuptimi, mësimi dhe leximi i mirë i domethënieve të ajeteve që ne i lexojmë në namazin ton, është prej esencës së kuptimit të mirë të namazit, meditimit në namaz, përqendrimit në namaz, dhe kjo e bën njeriu që të jetë më i përkushtuar në namazin e tij. Kështu që këtë fjalën time inshallah tara do ta kthem pikërisht për pak minuta, nuk e di, ndoshta na ka ngel se 15 është koha. Është mbisuar në El-Fatiha. Gjithë e lexojmë El-Fatihan, gjithë e kënojmë El-Fatihan, gjithë ja dim kuptimet në përgjithësi të surës El-Fatiha. Ajo që unë mendoj domethënë se ne duhet kemi parasysh kur lexojmë surën El-Fatiha, duhet të kuptojmë disa gjëra. E para është se është dhuratë që s'e ka pas asnjë popull përpara muslimanëve. Pa ti o musliman që e kënojmë Fatihan, namaz rrrr që e lexon shpejt e shpejt, domethënë të dish se Zoti më të ka veçu. Si ka dhonë Allahu xhelal xhelalu El-Fatihan asnjë popull. Ju e dini, keni parasysh hadithin e Xhibrilit, ishte një ditë pejgamberi sa me Xhibrilin alayhi salatu selam dhe thotë ja Muhammed futiha al-yawm babun fi as-sama lam yuftah li nabiyyin min qabl. O Muhammed i thotë, është hap një derë në qiell që s'është hap asnjëherë më përpara, sepse qielli siç e dini ka dy porta. Dhe ka zbrit, thot një melek, dhe i meleku vjen. I thot, ja Muhammed, e bëshirë. Po, Muhammed, përgëzohu me dy drita që Zotit ti ka dhënë ty dhe se ka dhënë si një pejgamberi më përpara. El-Fatiha, u khawatim El-Bakare. Suratu El-Fatiha dhe dy ajetet e fundit të surës El-Bakare. Pa të jo muslimon që e lexon El-Fatiha dhe në kërku shtanë nësi ti duhet dirë se Allahu Xhel Xhelaluhu ka përzgjedh që ta ka dhënë këtë dhuratë, që quhet El-Fatiha. El-Fatiha i themi ne, sepse ky është emri më i njohur. Po El-Fatihas dietarët i kanë numëruar deri në 15 emra. El-Shafie, El-Kafie, El-Mukfie, Shërimi, Kurimi, e mjaftueshmja
për çdo gjë, umul kitab, baza dhe esenca e librit. Edhe më të vërtet, si që thot Ibn al-Qayyim, Zotim Shok, Allahu thot esencën e gjithë librave dhe shpallëve qiellore e ka zbritur në 4 libra. Dhe esencën e 4 librave e ka zbritur në Kur'an, dhe esenca e Kur'anit, për këtë arsye quhet umul kitab. Umul kitab do thot esenca. Esenca, a kuptoni fjalën esencë? Ajka. Thot dhe esenca e Kur'anit është në El-Fatiha. Dhe esenca e El-Fatihas është në Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. Vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm për teje ndihmë kërkojmë. Kështu që El-Fatihaja është një sure që duhet përdor nga një musliman më shumë. Kur ke halle, kur ke probleme, kur ke shqetësime, kur ke një cmun, kur ke fëmin, pa qef, këndoj El-Fatihan. E keni parasysh hadithin e Ebu Said el-Khudriut, radiallahu ta'ala anhu, i cili të regon se kanë qenë një dite në një ekspedit luftarake, dhe duke u kthyer nga ekspedita luftarake, kanë kalu pranë një fisi, një populli, që i kanë kërkuar atyre diçka. Kanë thonë ata, ju jeni fe tjetër, si ju japim juve. Kanë shku muslimanët në një hije atje, kanë nejtë. Kur mas një anë i gjysë morë, një orë vjen dikush thot, i pari i fisit, thot, e ka pickua krepi. Dini ju thot, me yshtë, me boruk jemi, dini me yshtë, thot njëri për sahabe, po, thot, po, po, do të na jepni, thot, kaq krerë dele. Kërkoj i tuftë modë dele, si kompesim. Thanë ata vetëm e janë i të shërohet se nuk ka problem. Edhe shkon këj, sahabi ju, edhe i këndon, diçka nga Kur'ani. Kur këthehet vjen me i tuftë dele. Çfarë kishte kënduar? El-Fatihën. Pasa kur erdhi me tufën e delve, fillun këto duke fol sahabët me njëri tjetrin, jo pas çosh kjo punë, po si kënove Kur'anti dhe do të morë dele, e fillun diskutimin. E rëndësishme, i therën ca dele, i poqin, i hongren, dhe pjesën tjetër e morën me veten në Medinë. Kur e pyetën pejgamberin sa sem, se një pjesë tan jo, pa pyet pejgamberin sa sem jo. Shkuën e pyetën pejgamberin sa sem, sa kush ishte ai, sa filani, hajde filani sa. Çfarë bën ti sa? Sa kënove El-Fatihën? Tha pejgamberi sa sem, po ku e mësove ti që është me të vërtetë rukje? Tha në pejgamberi Zotit, kjo ndodhi mbaroi, po çfarë bën me mishin? Tha, ka ngel gjë për mua. Tha pejgamberi sa sem, a ka ngel gjë për mua? Kështu që kurimi me El-Fatihën, them se ne duhet i kthehemi si musliman. Kurimi me Kur'anin përgjithësi, po me El-Fatihën veçanti, sepse është i vetmi kapitull në Kur'an që ka emrin Esh-Shifa. E shifa do thot ilaçi, shërimi. Fakt jo ilaçi, shërimi. Jo ilaçi, gabim, e përktheva gabim, shërimi. Sepse ti mund ta marrësh ilaçin, mund të shohësh, mund mos shohësh. Apo jo, është ndër Zotit këtë moment. Ndërsa ajo nuk është quajtur ad-dawa, po është quajtur esh-shifa. Esh-shifa do thot shërim. Pra është shërim i sigurt. Problemi është sa jemi ne të sigurt kur e lexojmë Fatihën se ajo është shërim. Ky është gjithë sekreti. Dhe Imam Ibn al-Qayyim, Zoti i mëshiroft, e komenton shkencërisht, kjo është shumë interesante, ai e komenton shkencërisht se si mundet El-Fatihaja të shërojë helmin e akrepit apo të gjabrit apo çdo lloj helmi. Interesant është tek suratu El-Fatiha që ne, domethënë, do të na bëjë neve edhe më të përqendruar në namazin ton, është se në momentin që njeriu fal namaz dhe fillon ta këndoj El-Fatihën, fillon një kontakt direkt me Allahun xhelal xhelalu. Momentin që njeriu lidhet namaz dhe thot Allahu Akbar, Zoti i gjithësisë, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kthehet nga robi i tij. Vetëm kaq sikur të mendonte njeriu namazin e tij, se Zoti po e shef dhe është kthyer nga ai, kaq do të mendonte, sigurisht do asgjë mos di njeriu nga namazi. Vetëm kaq të ndjente ai në momentin që thot Allahu Akbar, se Zoti është drejtuar drejt ti, do t'i mjaftonte që njëri të jetë shumë i përqendruar. Ne për shembull në këtë botë, kur jemi në klasë, studentët për shembull, do na drejtohet mësuesi, nuk shohim më majtas djathtas. Po të vi drejtori i shkollës, absolutisht përqendruar tek drejtori i shkollës. Po të vi ministri i arsimit e kështu me radhë. Nëse jeni në punë dhe drejtohet shefi, do ta djesh çfarë thot me vëmendje. Nëse vjen bosi i madh, do të jesh shumë i përqendruar, shumë i kujdesshëm. E kështu me radhë.
Ndërkohë që në namaz ne duhet ta ndiejmë këtë punë. Se mund ta dim teorikisht, mund ta dim që Zoti na drejtohet. Ama problemi është se ne duhet kuptojmë se mes teorisë dhe ndjesisë është një mal i madh që duhet kaluar. Dhe problemi i në sot në përgjithësi është se ne jemi tek pjesa e teorisë, e dim këtë punë. Po e dim shumë mirë që kështu ndodh. Mirë po nuk e ndjejmë dot. Ky është problemi. Dhe ne namaz duhet ta ndjejmë këtë punë. Nëse duam që të jemi të përqendruar, nëse duam që të jemi të përkushtuar namazin tonë. Në momentin që njeriu lidhet namaz dhe thot Allahu Akbar, Zoti është drejtuar prej te nga ti. Të është drejtuar ty Zoti, po ngjon prej teje dhe po të shef ty. Dhe në momentin thot që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam besimtari fillon dhe lexon El Fatihan, sepse e ka quajtur El Fatihan es-salah. Salah çdo thot Shtim namaz. Namaz. Salat do thot namaz. Thot, për jamër i sasem për El Fatihan, ajo është as-salat, është namaz. Me që kuptimi namaz, kanë thonë me shumë kuptime, djetarët, të një vinë dhe e komentojnë fjallën për jamërit, as-salat me shumë kuptimi, thonë, ka kuptimin salat se nuk pranohet namazi pa El Fatihan. Një kuptim. Një kuptim tjetër, salat me kuptimin është lutje, sepse fjallët salat në origjin do thot lutje dhe dua. Kanë thonë sala në kuptimin se gjithë vlera e namazit të njëriut kthehet tek El Fatihaja. Vetëm kaq, jo thot pejgamberi sasem, dhe në momentin që njëriu thot duke lexuar El Fatihan, Elhamdulillahi Rabbil Alamin, Allahu i gjithësisë, Zoti jon, mbi arsh, flet dhe thot, robim, po më falëndron. Pra namazi, në momentin që ti fillon El Fatihan, ke filluar një komunikim të drejtë për drejtë me Allahun Xhelal Xhelaluhu. Pra o ti robi i Zotit, kur e kënon El Fatihan dhe e ke menë në ke shkolla, apo e ke menë në ke puna, apo e ke menë në ke biznesi, apo e ke menë në ke fëmia, subhanallahu, Allahu me ty po flet direkt. A është mungesë edukate që kur ti flasësh dikujt, ai të bëj muhabet me dikë ose ta ketë menin diku tjetër, është mungesë edukate. Unë të flas ti se ke menin, shtur. Atër ti, kur thu, Elhamdulillahi Rabbil Alamin, Zoti, po të këthen përgjigje. Atër përshëndrov. Mendoje që po të thot Zoti në këto momente. Kur ti thu, Elhamdulillahi Rabbil Alamin, kalë Allahu, hamedeni abdi. Allahu do të thot, robi im, mua po më falëndëron. Subhanallah. U edha kale, Ar-Rahmanir Rahim, dhe kur thot një ju, i gjithë mëshirëshmi mëshiruesi, thot Allahu Gjellë Gjellaluhu, Ethna alejja abdi, robi im po me lavdron. U edha kale maliki jo mi din, dhe kur thot pronari dhe sënduës i ditë zhjukimit, kale Allahu me gjede një abdi, robi im po me lartëson. U edha kale i jake në abdu e i jake në stein, kale Allahu, ha dha bejni vë bejni abdi, u e li abdi ma se el. E kur një ju thot, vetëm ty të adhrojmë dhe vetëm prej të e ndim kërkojmë, në atë moment Allahu Gjellë Gjellalu thot, kjo është besa mes meje dhe robit tim. Mbas kësaj, robi im le të kërkoj çfarë të doj. Dhe në momentin që njeriu thot, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alehim, ghayril maghdubi alehim waladdallin, thot Allahu, ja plotsova robit tim dëshirën, për këtë arsye, themi ne amin, që do thot o Allah, na plotso këtë dëshirë, që ta tham, mbas i jave në abdu, i jave në stejnë. Pa ti ke kontakt direkt me Zotin. Fatihaja është një mundësi që ti të kryosh kontakt direkt me Allahun Xhelal Xhelaluhu. Të flasësh me Zotin Xhelal Xhelaluhu. Për këtë arsye dhe namazi quhet namaz, sepse ka kuptimin e lidhjes. Sala. Sala. Po të lexosh librat e gjuhës arabe, kur thon lidh, thon sil. Sil do thot lidh. Dhe namazi është sile, lidhje mes robit dhe Zotit Xhelal Xhelaluhu. Sidomos në momentin që lexohet El Fatihaja. Sidomos në momentin që lexohet El Fatihaja. Atëherë për ta mbyllur inshallah taala do të ndalemi vetëm shkurt tek ajetet e El Fatihas. Ajeti i parë, tani kush është ajeti i parë? Bismillahia pa Elhamdulillahia. Kjo është mesela tjetër e gjatë. Themi Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Falënderimet i takojnë Allahut. Falënderimi është lloj, formë dhe mënyrë e adhurimit të Zotit. Dhe menjëherë masi ka thënë Elhamdulillahi, çfarë ka thënë? Rabbil Alamin. Zotit, krijuesit
të botrave. Pra Allahu falëndrohet se e meriton. Nuk falëndrohet Allahu, ose nuk adhurohet për hatër. As nuk falëndrohet dhe adhurohet se që e ka mirë kjo punë. Ta ka dhonë mesajin qysh në fillim. Adhurohet, falëndrohet, madhurohet, lirësohet, përkujtohet, për faktin sepse e meriton. Rabbul Alamin, a është Zoti, krijuesi, kujdestari, edukuesi, udhëzuesi, orientuesi i botrave. Jo i njerëzve vetëm, i botrave. Ne kemi zbuluar dhe dim diçka për tyre, po pjesa më e madhe e tyre për njeriu është panjohur. Për ta thënë dietarët e detrave, thonë nga deti nuk është njohur deri tani, vetëm se 3 deri në 5%. Që do thotë 95% e botës së detrave është enigmë. Atëherë Allahu t'i takon falënderimi dhe adhurimi, lavdërimi, pse? Sepse e meriton. Prandaj mos kujto se kur adhuron Zotin se e duke bëu diçka që e duke bëu detyrën asgjë tjetër, sepse ai e meriton. Sepse është Zoti gjithçka e pik. Mbaroi. Mi po të thush, Zoti të botrave, çfarë ndodh? Do të thosë se këtë bësh me një Zot i cili është absolut i gjithpushtetshëm. Çdo gjë është nën pushtetin e tij. Çdo gjë është nën mbikëqyrjen e tij. Dhe me të vërtetë njeriu që lexon Elhamdulillahi Rabbil Alamin tronditet, me të thënë drejtën, tronditet. Dhe nga që njeriu që e kupton fjalën Elhamdulillahi Rabbil Alamin me një tronditje, çfarë thot Zoti më një herë më pas? Ar-Rahmanir Rahim. I gjithëmshirshëm, mëshiroj. Pra ky Zot i kaq gjithpushtetshëm, kaq madhështor, në sundimin e tij është gjithçka. Mos u tremo robim se ky Zot është shumë i mëshirshëm. Ky Zot është i gjithëmshirshëm, mëshirues. Dy emra, nuk ka thonë i gjithëmshirshmi falësi i mëkateve, jo. I gjithëmshirshmi mëshirues. Pa dy herë ta ka përsërit. Pse? Që ti të qetësohesh dhe të qetësohesh. Dhe gjithëmshira përfshin gjithçka. Dhe mëshirues, gjithëmshirshmi mëshirues, ka të bëjë vetëm me besimtarët. Allah është i gjithëmshirshëm, dhe ke fjala i gjithëmshirshëm futet gjithçka, besimtari, qafiri, kafsha, gjithçka, gjithçka. Dhe mëshirues, shif edhe shqip, i gjithëmshirshmi mëshirues. I gjithëmshirshmi mëshirues për besimtarët. Wa kana bil mu'minina rahima. Pra Zoti po të tregon se ky Zot kaq i madhështor, kaq i gjithëpërshtatshëm, është me besimtarët shumë i mëshirshëm. E që njeriu mos fluturoj, thot Zoti fal, zemra ta kesh pastër ku dëgjon etj. Çka ka thonë më një herë pas kësaj? Maliki yawmiddin. Pronari dhe sunduesi i ditës së gjykimit. Pra prit. Ky Zot është ai Zot i cili t'i jep gjithat mirat etj. Etj. Ama vjen një moment që do të kërkoj llogarinë ditën e gjykimit. Për këtë arsye kanë thonë, ajeti i parë çton ndaj Zotit si më thënë dashurin, ajeti i dytë çton ndaj Zotit shpresën dhe ajeti i tretë çton ndaj Zotit frikën. Dhe po qenë këto tre janë në rregull tek njeriu, është mashallah. Po pati dashurin për Allahun, sepse është Rabbul Alamin. Po e pati shpresën ke Zoti se falë dhe mëshiron besimtarët dhe në do fort. Dhe po pati frikën për ti, ecë, s'ke frikë për këti muslimonin më. Në momentin që njëra nga këto treja mungon apo kalon tjetrën, ka probleme pasaj njëri unë njërë. I jakën në abuduve, i jakën në stejnë, kësë ka nevoj për koment, sepse vetë Zoti e ka quajtur, kjo është besa mes meje dhe robit tim. Nëse robi për madhë saj bese, letë boj qëfar doj, letë kërkoj qëfar doj, letë thot qëfar doj, o inni lagafarun, limen tabe vë amene vë amile salihan. Unë do t'ja falë gjitha gjunahet, lagafar, fjala gafar, emri gafar, është emri i madhë i Zotit Gjellë Gjellar që të rëgonë falin e ti të pakufishme. Unë jam falës i gjunaheve dhe i mëkateve të kujdo që beson, bën veprat mira dhe pendohet tek Zoti Xhelel Xhelalu. Kjo është besa mes meje dhe robit tim. Iyyaka na'budu, vetëm ty të adhurojmë. Iyyaka na'budu është njësoj sikur më thon la ilaha illallah.
Wa iyyaka nasta'in, vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë. O Allah, unë më vërtet duhet të jem adhurusi jot. Po unë nuk mundem këtë me forcën time dhe me fuqinë time. Iyyaka na'budu, vetëm ty të adhurojmë. Wa iyyaka nasta'in, vetëm prej teje kërkojmë ndihmë. Pra vetëm prej teje kërkojmë ndihmë për të qenë adhuruesi yt. Këtë duhet të kuptojmë mirë, vëllezër. Dhe unë gjithmonë i kujtoj muslimanët, besimtarët dhe ju them, o vëllezër, nëse je musliman, nëse je namaz, nëse je me agjërim, dije se Allahu të ka dashur fort. Mos kujto se është merita jote, forca jote, fuqia jote, zgjuarësia jote, mençuria jote për Zotin, jo vallahi. Ka dashur Zoti fort, ai ta ka dhënë forcën, ai ta ka dhënë suksesin. Me u çu për sabah, me fal namazin, me... ai Allahu, për këtë arsye duhet falëndruar Zotin xhel xelalu. Pastaj vazhdon ajeti dinas siratul mustaqim, o Allah na udhëzon rrugën e drejtë. Kush është rruga e drejtë? Rruga e Islamit. Rruga e Kur'anit, rruga e Sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Siratal ladhina an'amta alaihim. Në rrugën e atyre njerëzve të cilët ti ke beqatuar me mirësitë dhe bekimet e tua. Kush janë këta njerëz? Al-anbiya, us-siddiqin, ush-shuhada, us-salihin. Ka përmend Zoti diku tjetër, pa është rruga e profetëve të Zotit, rruga e njerëzve të sinqert, rruga e njerëzve të mirë, rruga e dëshmorëve. Ghayri al-maghdubi alaihim wal-dallin. O Zot, na ruaj prej rrugës atyre njerëzve të cilët humbën apo ndaj atyre të cilët ti je i hidhur prej tyre. Na ruaj Zot prej asaj rruge. Të humburit kush janë? Kishte pse ka quajtur të humbur? E ka quajtur të humbur se e kanë qenë si një dhomë me drita. Edhe është fik drita, pam. Edhe kanë humb. S'kan gjetë dot derën, s'kan kuptuar ku është dritarja, kanë humb. E kishin dritën, u fik drita. Aty në pandaj kanë humb. Ka adhurus në mesin e tyre, ka të përkushtuar në mesin e tyre, mirë po, janë pa dritë. Dhe i ka quajtur hebrejt, maghdhub alejhim. Zoti është hidhruar për e tyre, pse? Sepse e kishin dritën, po nuk e shfrytëzuan. Për të ashtu e kanë thonë, çdo njëri që adhuron Zotin pa dije, është njësoj si krishterët. Sepse ato e bëjnë këtë punë pa dije. Ato kanë murgjërinë, ato kanë ligje të rrepta, gjona, probleme, etj. Gjithë ata kanë në ajër. Dhe çdo njeri i cili ka dije dhe nuk punon në bazë të dijes së tij është siç i futet. Zoti i hidhrohet prej tij. Dhe ne themi në lutjen tonë, o Zot mos na bëj as si këto, as si këto. Po na bëj sikush se ato që ishin më përpara, kush ishin ato? Pejgamberët, njerëz të mirë, dëshmorët, njerëz të sinqertë. Në fund fare thu amin, që do të thotë o Zot përgjigj lutjes, na plotëso dëshirën. Dhe është mirë që muslimani mos e këndon Fatihan, thot amin, siç transmetohet nga Anas ibn Buhari, kanë e muddu wa yarfa'u biha sawta. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ngrinte zërin dhe e zgjaste zërin e tij kur thoshte amin. Lutë Allahun që të na falë edhe të na mëshirojë. Në Zotin Xhelal Xhelalu, që na bashkon në këtë vend, na bashkon në xhenetet e tij më të mira. E na bëni Allah sa 15 minutë që shkoi. Allah e shpërbleft në xhenet. Zoti nderoft. Allah e shpërbleft. Inshallah do të jemi bashkë sot. Allah e nderoft. Selam aleikum. Selam aleikum.